Pas shumë vitesh e lënë harres, ka nisur puna për asfaltimin në rrugës në fshatin drisht të njësisë administrative post-rrit të bashkisë Shkodër. Për televizionin Rëzafa, administratori kësaj njësie, Altin Shabaj, ka folur për curinë e punimeve dhe thotë se ndikon tek zona, por dhe në turizëm. Si pas ti, rruga duhet të jetë përfunduar në muaj ngusht. Përse për këtë rrugës drisht, një rrugë e domosdoshme që banorët ka shumë vite që e presin. Punimet po vazhdojnë, me ritme shumë shpejta. Besoj që përpara mbarimit të afatit që kam pasur mbaruar në tetor të vitit 2020, rruga në muajin gusht besoj që do jetë e përfundueme. Edhe pse punimet po vazhdojnë, rruga ka dhënë impaktin e vet sepse banorët janë shumë të gëzuar edhe ne që po bëhet kjo rrugë. Do ketë një impakt përveç banorëve, do ketë impakt edhe tek turizmi, ndërtimi kësaj rruge. Ai foli edhe për urën e Mesit, ku kërkon ndërhyrje nga institucioni për gjegjes. Përsa i përket urës Mesit, e cila është e vizitueshme çdo ditë, janë qindra turistë që vinë e vizitojnë urën e Mesit. Në përgjithësi, situata problematike që kena pas me mbetjet edhe për rreth është normale. Përpara shumë vitesh kemi pas, urën e Mesit ka pas ndriçim dhe realisht tash nuk ka pasi është dëmtuar nga persona pa përgjegjshëm. Do ishte e mirë që një investim i tillë nga institucionet përkatëse për ndriçim të bëhet vizitueshme edhe gjatë orarit natës, jo vetëm gjatë ditës, do ishte nevojshme do rritet edhe numrin e turistave tek ura Mesit. Në këtë zonë ndodhet dhe lumi Kir, një nga pasuritë jo vetëm të zonës, por dhe të bashkisë Shkodër.